është thirrur si një mbledhje jashtëzakonshme me objektivin e vetëm që të komunikojmë të mespalve në formatin e Këshillit të Investimeve si një format permanent i dialogut mes biznesit dhe qeverisë, por njëkohësisht për të ridimensionuar element kyç të ekonomisë si në këto momente ashtu dhe post COVID-19. Do ta nisja me papunësinë si një element jo vetëm ekonomik, por social që ne përpiqemi që ta amortizojmë sa më shumë të mundemi. Sigurisht, si paketa e parë dhe paketa e dytë ka adresuar një numër të konsiderueshëm në një vlerë ekonomike që është vështirë të thuash që është e mjaftueshme, por ka adresuar të paktën 300.000 persona, të cilët në pjesën e parë të paketës kanë shkuar në mënyrë të drejtë për drejtë një numër prej 60.240 personash me pagë minimale, dhe zgjerimi që u bë në paketën e dytë u bë si për biznesin e vogël, ashtu dhe për biznesin e madh, atë me xhiro mbi 14 milion, edhe për biznese që nuk kanë qenë të mbyllura. Nuk janë 66.000 të papunë, në këtë numër prej 66.000 janë dhe 20.000 që janë aktualisht punonjës, të cilët ekzistojnë sot në Bordero, por janë në bizneset të cilat kanë qenë të mbyllura me urdhër Ministrit të Shëndetësisë, por janë bizneset të mëdhaja të mbyllura me këtë urdhër. Dhe 6.000 janë punonjës të larguar për të njëjtën fash, dhe janë 40.000 punonjës të cilat janë larguar deri në 10 prill me regjistër të administratës tatimore. Kjo shumë për 66.000 personash, sigurisht nuk do të jetë numri final i personave të papunë, por është shumë e rëndësishme që të ridimensionojmë pjesën e papunësisë me edukimin profesional qoftë dhe afat shkurtër, në qasje me rimbursimin e TVSH-s, sepse është vërtet shumë e rëndësishme. Neve si ministri gjatë vitit kaluar e kemi vendosur rimbursimin e TVSH-s në fokus. Pjesa e rimbursimit të TVSH-s të jetë më automatike, sidomos për biznese të cilat kanë risk të ulët. Për sa i takon likuiditetit, neve përfunduam firmosjen me të 12 bankat, të cilat në thirrjen e parë të vendimit të Këshillit të Ministrave për të firmosur me Ministrinë e Financave në fondin e garancisë sovrane për 11 miliard lekësh, kemi përfunduar gjithë pjesën administrative në një kohë rekord. Kemi tashmë një eksperiencë të cilën do ta përdorim për modelin e dytë të skemës së garancisë sovrane, që përtej fondit prej 15 miliard lekë që vëmë ne në dispozicion, bankat mund të vendosin një fond tjetër shtesë, dhe këtu fillojmë ndajmë riskun në raport me shumën totale që ka të bëjë me garancinë sovrane të paketës së dytë për likuiditet në kapital qarkullues. Ne mendojmë që subvencionet e bujqësisë duhet të shkojnë paralelisht me modernizimin e të gjithë instrumentave që do ta bëjnë bujqësinë tonë dhe agroindustrinë dhe përpunimin e produkteve made in Albania të jenë konkurruese, të jenë cilësore, dhe këtu dhe skemat e i partë të jenë 100% të absorbuara. Në momentin që ne do jemi duke diskutuar rimëkëmbjen, me shpresën që këto shifra të shëndetësisë të ngele në këto parametra, të kemi mundësi të kemi një strategji të një plani të zhvillimit ekonomik afatmesëm, i negociuar me palët dhe i diskutuar me ta.